Apo jetojmë në fundin e kohërave? Mund mos këtë patur kur një kod tjetër në histori, kur profecit e fundit kohërave të kënë qenë më në përputhje me kulturën dhe rëthanat e botës sonë, nga sa janë sot. Unë besoj se ka 10 fenomene që ne po i shohim me sy tanë, të cilat janë regjistruar shekuj më parë në profecit e Biblës. Të pari të rëthanave tona në dritën e këtyre profecive, duhet të ne japë zgjidhje, qëllim dhe shpresë, dhe të nëndimoj të përgjigjemi pyetjeve, qëfar duhet bëjmë ne me botën që në rëthon? Qëfar shprese kemi ne në kohë të tila? Dhe së fundmi, ku shkojmë prej këtej? Për para se doktor Jeremia të filloj serinë e mësimeve të ti, a ju ullë me Sheila Walsh, e cila intervistoj atë në lidhje me këto 10 fenomene që ne jemi duke parë sot. Zonja dhe zotrin, mësuesja e Biblës, autorja dhe drejtuesja televizive, i uroj mirëseardhjen Sheila Walsh. Faleminderit të gjithëve. Doktor David Jeremia ka studiuar dhe ka mësuar nga fjala e Perëndis për më shumë se 40 vite. Mënyra praktike se si ai shpjegon ato që shkrimi thot, çfarë do të thot dhe çfarë do të thot për ne, ka transformuar miliona njerëz dhe unë jam një prej atyre milionave. Një tipar i veçantë i shërbesës së David Jeremias është se përgjatë viteve ai u ka dedikuar një pjesë të mësimeve të tij shpjegimit të profecive të Biblës, gjë që për shumë njerëz është përshtjelluese dhe e vështirë për të kuptuar. Por nuk ka pse të jetë kështu. Dhe seria e re mësimeve të doktor Jeremias, ku shkojmë prej këtij, na drejton tek profecitë që zbulojnë një vështrim mbi problemet që ju dhe unë po përjetojmë aktualisht. Le të presim së bashku doktor David Jeremia. Është kënaqësi që po takohemi sërish këtu. Para se të thellojemi në serinë e mësimeve të reja që me qëra fjala duhet t'ju them se është një nga më të mirat që kam dëgjuar. Unë i kam lexuar të gjithë librat tuaj. Ky libër ka patur ndikim të madh në jetën time. Por para se të flasim për këtë temë, dua t'ju bëj një pyetje tjetër. Çfarë është duke ndodhur në botë? A keni parë ndonjëherë një kohë kaq të rrëmujshme sa kjo që po jetojmë tani? Jo, duket sikur diçka ndodh dhe para se të reagojmë plotësisht ndaj saj, diçka tjetër ndodh më njëherë pasaj. Dhe është një gjë pas tjetrës dhe shumë gjëra prej tyre janë të padëgjuara dhe faleminderit Sheila, ato nuk janë gjëra, oh, kjo ka ndodhur më përpara. Jo, kjo nuk ka ndodhur kurrë më parë. Çfarë është kjo? Po. Ju po thuajse nuk doni ta ndizni televizorin për shkak të asaj që do të ndodh sot, që nuk ka ndodhur kurrë më parë. Po them sidomos në shkollat tona dhe asaj që po ndodh në kulturën tonë. Jemi në kohë të padëgjuara, nuk ka dyshim për këtë. Ju gjithmonë i keni kushtuar nga koha juaj mësimit dhe shkrimit të profecive biblike. Pse është kaq e rëndësishme kjo për ju? Ka një bekim të jashtëzakonshëm për ata që do të thellohen në atë që Perëndia ka rezervuar për ne në të ardhmen. Ka kaq shumë premtime. Dhe mendoj se nëse jetoni vetëm në të tashmen dhe nuk shihni atë që Perëndia ka rezervuar për ju në të ardhmen, mund të bëhet diçka e ftohtë, sepse nëse jeta është vetëm kaq, nuk është edhe aq e bukur. Perëndia ka disa gjëra të mëdha që na presin dhe është bukur ta dish dhe ta presësh me padurim këtë, dhe Bibla thotë ti mbajmë sy tek gjërat që janë lart. Është diçka e mirë për të bërë. Po. Kështu unë mendoj se një pyetje më e rëndësishme se sa çfarë po ndodh sot në botë është ku shkojmë prej këtej. Pse e keni zgjedhur këtë titull? E dini, një ditë unë dhe Dona ishim duke, nuk e dini se ishim duke ngrënë mëngjes apo ishte si zakonisht kur ne ulemi dhe flasim pak në mëngjes. Dhe unë i thash asaj diçka të tillë, unë thash, duket sikur ne po shohim Amerikën duke u çmontuar. Pikërisht kështu më duket mua, çdo gjë që ne kemi dashur mund ta humbasim lehtësisht. Dhe po pyesja veten, nëse kishte një mënyrë për të zbuluar se çfarë fshihet pas gjithë kësaj, dhe a përfshihet profecia, dhe kështu unë fillova të bëja disa kërkime dhe pikërisht në këtë kohë e menduam edhe titullin dhe vendosa që të mos jetë një libër normal profecish. Sepse shumica e librave të profecisë janë, kjo është ajo që do të ndodhë, pranojeni këta. Dhe këtu nuk ka as pak shpresë. Kështu ne përfunduam në idenë që t'i shkruanim këta kapituj në këtë mënyrë. Ku jemi ne tani? Çfarë do të thotë kjo? Dhe ku do të shkojmë prej këtej? Është një fjalë e urtë, kur ju studioni profecitë që thotë ngjarjet e ardhshme, e hedhin hijen e tyre përpara tyre.
Pra, nëse ka një ngjarje dikujt që do të ndodhë më vonë, ajo nuk do të kërcej papritur mbi ju një ditë, ajo do të hedh hijen e saj përpara jush. Ne po jetojmë në këto hije pikërisht tani. Dhe ju thoni se fenomenet që po ndodhin sot në botën tonë janë drejt për drejt të lidhura me ngjarjet që do të ndodhin në kohët e fundit. Kështu le të fillojmë me diçka që ne të gjithë e njohim dhe kjo është pandemia. A është pandemia pjesë e profecisë biblike? Mirë, të gjithë dinë se kur ndodhi COVID-19, të gjithë donin të dinin, në rregull, është kjo një profeci, jemi në fundin e botës, sepse në Bibël ka shumë raste në periudhën e shtrëngimit kur murtajat ndodhin. Dhe Biblia thot se në kohët e fundit do të ketë shumë murtaja, tek Mateo 24, kur Jezusi po përgatiste skenën për fillimin e problemeve. Kjo është një nga shenjat, një nga gjashtë shenjat, ishin murtajat, kështu përfundova duke predikuar një mesazh për këtë. Dhe ajo që ne mësojmë nga kjo janë një numër gjëra, Sheila. Numër 1. Kur unë fillova së pari të studioja profecitë dhe lexoja në lidhje me epidemitë mbar botërore, i besoja këto, por vetëm sepse kjo ishte në Bibël, nuk mund ta imagjinoja dot, por mund ta imagjinoj tani. A mundeni ju? Shumë e vërtet. Po them, kjo ishte në të gjithë botën, 114 vende të ndryshme u prekën nga ky virus i tmerrshëm. A mendoni se Perëndia mund të sjellë diçka të mirë nga një gjë që ishte kaq e keqe? E ka sjell. Ai ka sjell shumë gjëra të mira nga kjo. E dini, kur filloi kjo situatë me COVID-19-ën, ne nuk mund vinim në kishë. Kështu, unë predikoja pikërisht këtu, për para askujt. Wow. Më kujtohet që i thash Donës kur u largova, unë nuk dua ta bëj më kurrë këtë gjë, kjo ishte shumë e vështirë. Dhe pastaj ditën tjetër, unë mora vesh se sa shumë njerëz e kishin parë. Javën e parë 100.000 njerëz e kishin parë në internet. Tani kjo nuk mbeti vetëm e kaq, po them, javën e parë të gjithë ishin shumë të motivuar. por edhe sot, janë 30-40.000 njerëz që më shohin në internet. Vetëm 3 javë më parë, ne patëm 70 njerëz që pranuan Krishtin. A i merë shumë lavdi për vetën e ti. Le të kalojmë tek një çështje tjetër që ju diskutoni. Globalizmi, të cilin ju e quani një profeci ndërkombëtare. Ne pa dyshim që jemi shumë të lidhur si një botë tani dhe disa njerëz mendojnë se është gjë e mirë. Çfarë thot Bibla për shoqërinë globale? Mirë, e dini, globalisti i parë ishte një burrë me emrin Nimrod në Testamentin e Vjetër, që ndërtoi kullën e Babelit. Ne zbulojmë që në fillim se kur të gjithë njerëzit bashkohen dhe përpiqen të ndërtojnë diçka për të turpëruar Perëndin, Perëndia nuk e duron dot këtë dhe ai, siç e dini ju, ai ngatroi gjuhët dhe ai projekt sikur nuk shkoi edhe aq mirë. Problemi me globalizmin, Sheila, është se është ajo gjë që duhet të ndodhë që ngjarjet e fundit të botës të zënë vend, sepse siç ju e dini, shkrimi na thot se në ditët e fundit të botës do të jetë një udhëheqje zbotror që do t'i nxjisë njerëzit ta ndjekin dhe ai do të jetë një njerëz shumë i keq që do ta shkatërrojë botën. Por ai duhet ketë ndjekjen e të gjithë botës. Nxitja e pushtetit pas një personi të vetëm është thjesht një përgatitje për atë që do të ndodhë në të ardhmen. Si besimtar, si përballemi ne me këtë lloj bote kur e shohim këtë, kur shohim atë që ndodh rreth nesh? Si jetojmë ne në ditë të tilla si këto? Një nga gjërat që unë vërtet besoj se kam mësuar nga studimi i këtij libri është se ne nuk mund të jetojmë në gënjeshtra. Të jemi të sinqert, ndonjëherë si të krishterë dim se ajo që po na thon nuk është e vërtetë dhe ne jetojmë në mes të kësaj sikur të jetë në rregull. Dhe nuk mund ta bëjmë këtë, duhet të mësojmë të jetojmë në të vërtetën. Pjesë e kësaj është edhe kur na vijnë gjëra që ne e dim se nuk janë përfaqësuese të pikpamjes biblike, të mos rrim në heshtje dhe t'i pranojmë ato. Ne duhet rrisim objektivat dhe jo t'i pranojmë. Shumica e atyre që dëgjojmë sot, që shohim, shumica e gjërave në televizor janë të pavërteta. Janë thjesht të pavërteta dhe po të mendoni për to do të thoni, e dini çfarë? Prit një minutë, s'është e vërtetë. Por ne lejojmë që ato të ndikojnë në jetën tonë deri aty, sa të ndryshojnë sjelljen tonë të përditshme dhe ne si të krishterë duhet i kërkojmë ndihmë Perëndis, të na çlirojë me të vërtetën dhe të ndjekim të vërtetën. Perëndia nuk është globalist. Perëndia është nacionalist. Perëndia krijoi kombet. Vepra e apostojve thot se ai krijoi kombet që ata të njihnin Perëndin. E lexoni këtë në Bibël, shihni të gjitha kombet që janë në Bibël. Ka kaq shumë kombe, Perëndia i krijoi dhe i dëshiron atë mënyrë. Le ta zhvendosim bisedën dhe të flasim për kombin që Perëndia zgjodhi për popullin e tij, sepse qoftë në lajme, qoftë në debate politike, Izraeli është vazhdimisht në qendër të vëmendjes, vend i vogël, vëmendje e vazhdueshme. Dhe ju i dedikoni një kapitull të tërë kësaj dhe e titulloni atë një profeci gjeografike. Pse është i Jeruzalemi kaq i rëndësishëm? Mirë, ku kthehet Jezusi saktësisht? Ai kthehet saktësisht në
Malin e Ullinjve. Në Malin e Ullinjve, nga ku edhe u largua. Po. Dhe kur ai të vendos mbretërinë e tij, ku do të sundojë ai? Në Jeruzalem. Po. Dhe çfarë ndodh pas Jeruzalemit vjetër? Do të kemi Jeruzalemin e ri. Kështu Jeruzalemi është shumë i rëndësishëm. Dhe Shela, më duhet të them se unë pata një moment vërtet veçantë. Kur isha duke punuar për këtë kapitull, unë e dua popullin e Izraelit dhe më pëlqen të studioj. Mësova shumë gjëra për Jeruzalemin që nuk i dija më parë. Por një gjë e re që unë mësova është kjo. Biblia na thot shumë e shumë herë se Perëndia zgjodhi Jeruzalemin për të vënë emrin e tij mbi të. Me fjalë të tjera, ai zgjodhi Jeruzalemin si qytetin e tij të veçantë. Dhe kjo nuk është thënë për asnjë qytet tjetër në histori. Perëndia zgjodhi Jeruzalemin si qytet për veten e tij. Jeruzalemi është përmendur në Bibël shumë më shumë se çdo qytet tjetër, është qyteti më i rëndësishëm. Por unë gjithmonë kam pyetur veten, pse Dona dhe unë kemi folur për këtë? Kur ne shkojmë në Izrael dhe kur jemi në Jeruzalem, unë kam një lloj ndjesie surreale për gjithçka. Dhe mendova ndoshta nga që pikërisht ky ka qenë vendi i Biblës, ku është vendi ku eci Jezusi dhe të gjitha këto gjërat janë të vërteta, por tani unë i kuptoj më shumë se sa më parë. Unë e kam atë ndjenjë nga që ai është qyteti i Perëndisë. Është një vend kaq i veçantë. Perëndia ka vënë emrin e tij mbi të. Në librin e ligjit të përtërir ka një kapitull ku kjo është përmendur 5 herë në një kapitull. Ky është qyteti i Perëndisë. Kur të shkoni atje herën tjetër, thjesht kuptoni se kjo nuk është si të shkosh nga njëri qytet në tjetrin. Jo, ky është qyteti i Perëndisë. Siç e dini, është një temë shumë e nxehtë. Ka kaj shumë diskutime që bëhen në lajme dhe ka shumë polemika. Si besimtar, si e adresohemi ne Jeruzalemit? Si duhet të lutemi për këtë qytet? Cila është përgjegjësia jonë si fëmijë të Perëndisë? Biblia na thot specifikisht të lutemi për paqen e Jeruzalemit, kështu nuk ka pse të mendojmë dy herë për këtë. Biblia na thot gjithashtu se nëse ne bekojmë Izraelin, Perëndia do të na bekojë ne. Nuk ka asnjë pyetje se cili është roli ynë, ne duhet jemi pozitiv për Izraelin. Por unë mendoj se duhet jemi pozitiv për të në një sër mënyrash. Ndoshta më e rëndësishmi është për sigurinë e tij. Ai ishte rrethuar nga 37 kombe që do të donin ta zgjisonin për një minutë. Disa prej tyre tani po bëjnë paqe me Izraelin. Marrëveshjet Abraham janë vërtet inkurajuese, por Izraeli ka më shumë armiq se sa ka miq. Mendoj se ne si besimtar kemi përgjegjësinë ta bëjmë Izraelin pjesë rëndësishme në lutjet tona. Kjo është ajo që Perëndia na thotë të bëjmë. Absolutisht. Më pas në serin tuaj ju diskutoni kaosin ekonomik, e titulloni këtë profecia financiare. Pse luajnë parat një rol kaq qendror në kohët e fundit? E dini, është vërtet një problem shumë i madh. E dini se Babilonia, që është në Testamentin e Ri, është qendra financiare në të ardhmen dhe Biblia na përshkruan në çmontimin e saj. Babilonia ka rënë, dhe aty flitet se si në atë kohë kur Perëndia merr kontrollin. Sipërmarrjet financiare të kësaj bote, që janë shumë të rëndësishme për të gjithë, thjesht do të shuhen. Kapitulli që unë shkrova për këtë ka të bëjë me atë që po ndodh në botën tonë sot, për të universalizuar transfertat monetare. Po, ka një vend në Evropë, pikërisht tani ku aktualisht është duke u vendosur një çip elektronik nën lëkurën e duarve të njerëzve dhe u ka bërë këtë me mira njerëzve dhe ky çip kontrollohet me radio, kështu që personi mund të bëjë të gjitha punët nga ky çip. Dikush mund të hyjë në dyqan dhe thjesht kalon çipin në skaner, wow, edhe del gjithë informacioni i tij. Personi mund të bëjë biznes me këtë, mund të transferojë para nga dora e tij tek dikush tjetër që mund ta ketë këtë. Kjo përgatit rrugën për shenjën e bishës. Drejt. Sepse në librin e zbulesës, në kapitullin 13, na tregohet se sikur Antikrishti të vijë të sundojë mbi botën, njerëzit duhet të kenë shenjën, dhe nëse dikush nuk e ka shenjën, nuk do të blej dot apo të shes dot. Nëse dikush nuk është besnik i Antikrishtit, do të vdesuria nuk do të ekzistojë më. Mund të shkojë në dyqan të marrë të gjitha ushqimet, por kur shkoj për të paguar, nëse ai nuk ka shenjën e bishës, nuk do të jetë në gjendje të marrë asgjë. Kjo është arsyeja pse Antikrishti do të kontrollojë popullsinë e tij. A duket kjo si diçka e njohur, po them se po ndryshon me shpejtësi dhe nuk është e vështirë për ta kuptuar. Lexoni zbulesën 13. Dhe zbulesa 13 hedh një hije për para saj dhe ne po jetojmë në këtë hije tani. Çfarë do t'ju thoshit atyre që mund të kenë frikë se aksidentalisht mund të marrin shenjën e bishës? A është kjo diçka që ne si besimtar duhet na friksoj? Nuk mendoj se dikush mund të marrë këtë shenjë aksidentalisht. Ju ose e merrni ato ose nuk e merrni. Mirë, së pari, unë nuk kam në plan të jem këtu kur kjo të ndodh. Asun. Unë do të jem larguar prej këtij.
Kjo gjë do të ndodh përgjatë shtrëngimit. Do të ketë disa njerëz që do të bëhen të krishterë gjatë shtrëngimit, por unë dyshoj se shumë prej tyre do ta marrin shenjën. Do të jetë një periudhë jashtëzakonisht sfiduese mbi këtë tokë kur kjo të ndodh dhe ne po shohim një pjesë të saj nga ato që janë duke ndodhur tani dhe nga ajo që do të ndodhë në botën tonë. Wow. Mendoj se shumë besimtar janë të shqetësuar për financat dhe paratë e tyre. Si mund të gjejmë paqen e Krishtit në mes të gjërave që janë duke ndryshuar kaq shpejt në kulturën tonë? Unë besoj me gjithë zemrën time se nëse nuk e kuptoni se çfarë është paraja, do ta shkatërrojë jetën tuaj. Paraja nuk është gjë tjetër përveç se një mjet, vetëm kaq është. Dhe nuk është për t'u grumbulluar, është për t'u investuar dhe për t'u përdorur. Ju duhet keni siguri patjetër, unë nuk e di se cila është përgjigja për gjithë secilin. Mund të pyesni gruan time për këtë, paraja pothuajse nuk ka asnjë domethënie për mua përveç se si një mjet. Ajo që unë besoj për paratë tona është se ne i kemi ato para për t'i përdorur për mbretërinë e Perëndisë, për t'u kujdesur për familjet tona. Bibla na thotë ta bëjmë këtë. Paraja nuk duhet bëhet perëndia ynë, dhe është interesante që në Bibël ka edhe një farë gare midis Perëndisë edhe Mamonit. Dhe ajo që Bibla po na thot ne është që më mirë të kemi një mendje të drejtë për paratë, sepse ato janë konkurrenti numër 1 me Perëndinë në jetën tonë. Nëse nuk e kuptoni drejt, ju do të bëheni njerëz idhujtar. Wow. Le të kalojmë tek diçka që unë besoj vërtet po shkatron shumë njerëz në këtë moment dhe kjo është kultura izoluese, të cilën ju e quajeni profeci politike. Është dëshpëruese për mua kur shoh njerëzit që izolohen, refuzohen dhe gjithë jeta e tyre, jo vetëm një opinion, por e gjithë jeta e tyre. Si lidhet kjo kulturë izoluese me profecinë e kohëve të fundit? Totalitarizmi thotë se asgjë nuk lejohet përveç se asaj që ne lejojmë. Kështu nuk ka asnjë mundësi këtu që të ekzistojë dialogu, sepse ata nuk duan të vërtetën. Ata duan gënjeshtrën e tyre, dhe nëse ju dilni kundër saj, nëse ju thoni diçka apo jeni në anën e gabuar të një çështje dhe keni diçka që e keni bërë 25 vite më parë dhe tashmë duket se është harruar, ata do ta gjejnë dhe do ta përdorin dhe kështu do t'ju shkatërrojnë. Por si ekzistojmë ne, si e ndajmë lajmin e mirë pa na e mbyllur gojën dikush? Mirë, kjo nuk është koha që ju të jetoni me frikë apo të bëni një jetë duke u dridhur. Unë mendoj se ne duhet jemi të sinqertë dhe të lutemi që Perëndia të na jap porosi. Ne duhet jetojmë në të vërtetën. Tashmë ky është vendimi ynë. Duhet jetoni në të vërtetën. Nuk mund të jetoni ndryshe, përveç se në të vërtetën. Po. Pastaj ju vazhdoni të flisni për urinë frymërore, të cilën e kemi identifikuar si një profeci frymërore. Çfarë doni të thoni me uri frymërore? Mirë, po ju tregoj për këtë Amosi, që ishte një profet vërtet interesant. Tek Amosi kapitulli 8, mendoj që është vargu 11, a i thot, ja do të vinë ditët, thot Zoti, gjatë të cilave unë do të dërgoj uri në këtë vend. Jo uri për bukë dhe etje për ujë, por më tepër për të dëgjuar fjalet e Zotit. Dhe kjo do të ndodhë në të ardhmen, dhe është duke ndodhur edhe tani. Në shëmbulltyrën e tokës mirë, në thuhet se si Satani mund të vjedhë fjalen nga zemra jona, po fjala mund të konsiderohet parëndësi në jetën tuaj për shkak të problemeve të jetës, të punës suaj apo shpërqendrimeve. Kështu ajo që ndodh është se Satani ju largon nga fjala e Perëndisë, por ai gjithashtu e largon dhe fjalën e Perëndisë nga ju. Dhe mënyra se si e bën këtë është se ju fut në situata ku ju mendoni se jeni në një kishë, por aty askush nuk e hap kurrë Biblën. E dini, unë u them të gjithëve dhe e them sinqerisht, ju duhet jeni në një kishë ku Krishti ngrihet lart dhe ku mësohet fjala e Perëndisë. Kemi folur për shumë gjëra të cilat teknikisht janë vërtet duke ndodhur jashtë kishës, por ky kapitull ta thyen zemrën. Ju e titulloni Rënja e Madhe, një profeci teologjike. Çfarë është kjo rënje? Thesalonikasve thotë se para se Jezusi të mund të kthehet, duhet të ndodh një rënje e madhe. Dhe kështu çfarë është kjo? Mirë, vet fjala është fjala braktisje, e cila vjen nga dy fjalë greke, e cila do të thotë të qëndrosh larg, të kesh qëndruar në një vend dhe pastaj të qëndrosh larg. Dhe Bibla thotë se në periudhën e shtrëngimit do të ketë një largim të madh nga besimi, një rënje të madhe, një braktisje. Dhe kjo është në periudhën e shtrëngimit, por ja ku jemi dhe sot. Dhe në fakt është duke ndodhur. Unë po thuaj se nuk dua të lexoj faqe lajmesh krishtera, sepse sa kthej kokën, dikush që unë njoh është duke thënë, unë nuk jam i krishter, nuk kam qenë i krishter, është një burr në veri, për cilin kam lexuar e tregova këtë histori pa e përmendur emrin.
Ai vendosi se do ta vinte Perëndin në provë për një vit. Ai tha, unë nuk do ta lexoj Biblën dhe nuk do të lutem, unë nuk do të shkoj në kishë, unë nuk do të bëj asgjë dhe pastaj do të shoh. Nëse Perëndia mbijeton, mirë, ai arrin në fund vitit dhe pastaj vendos. Unë nuk besoj se ekziston një Perëndi. Ai ishte pastori një kishe ungjillore, por ai nuk ishte një besimtar, sepse dikush nuk mund të jetë edhe besimtar, edhe heretik. Nëse jeni besimtar, të sinqert, nuk e bëni këtë. Kështu, ajo që po ndodh është se shumë njerëz që janë në kisha deklarojnë se janë besimtar, por nuk janë. Dhe kur vijnë problemet apo kur vjen stresi, ata largohen dhe dëmi që bëhet nga kjo është shumë i madh. Si pastor, nëse do të kishit vetëm një minutë për të inkurajuar një besimtar që ka frikë se ndoshta mund të largohet, çfarë do t'i thoshit atij? Gjëja më e mirë që mund të bëni për të mbrojtur nga shqetësimi se mund të largoheni është të rriteni në besimin tuaj. E drejtë. A është e vërtetë kjo? Dhe Biblia thot tek 2 Korintasve 13:5. Analizoni veten tuaj. A jeni në besim? Provoni veten tuaj. Gjëja më e rëndësishme që ju mund të bëni ndonjëherë nëse keni ndonjë dyshim është të siguroheni plotësisht se dini që kishte një kohë kur ju pranuat Krishtin si shpëtimtarin tuaj. Ndonjëherë njerëzit më thonë mua, "O pastor Jeremia, un kam qenë krishterë gjithë jetën." Jo, nuk e qen. Supozoni që un vi ju pyes kur ke lindur ti fizikisht dhe ju më thoni, "Kam lindur gjithë jetën time." Jo, ka pasur një ditë kur ju s'kishit lindur dhe pastaj lindët. Kështu, dhe kur ju lindët, ju u bët një person i gjallë. Kishte një kohë kur ju nuk ishit krishterë dhe pastaj ju pranuat Jezus Krishtin dhe kështu ju u rilindët. Kështu, më pëlqen të them njerëzve, ju mund të mos ju kujtohet dita e saktë se kur jeni rilindur, por do të bëni të mirë të kujtonit se ishte një ditë kur ju u rilindët. Gjëja më e mirë që mund të ndodhë nëse keni dyshim për besimin tuaj, është të hetoni veten për të parë nëse jeni në besim dhe pastaj nëse jeni të krishterë. Hyni në një projekt rritjeje që ju bën të ndërgjegjshëm për faktin se jeni të krishterë të gjallë, që po rriteni në rrugë sipër për të bërë ata që Perëndia do që të jeni. Në këtë seri mësimesh ju përdorni një term që më duket interesant dhe nuk e kam dëgjuar më parë. Njerëzit e kohëve të fundit, të cilën e quani një profeci biografike. Çfarë janë njerëzit e kohëve të fundit? Edi, është vërtet e papritur. Kur s'kisha ndruar të shkruaje për këtë dhe një ditë isha duke lexuar këtë dhe thuhet në këtë pasazh se në ditët e fundit, njerëzit do të jenë pikërisht kështu. Njerëz që duan veten e tyre në vend që të duan Perëndin. Dhe është një listë e tërë, ka 19 gjëra në këtë listë që përshkruajnë mënyrën se si do të jenë njerëzit para se Jezusi të kthehet dhe një ditë e kuptova këtë. Unë i njoh këta njerëz. Unë i shoh ata, unë u flas atyre. Ata janë në çdo vend. Ka më shumë njerëz të tillë nga sa unë mund të mbaj mend. Unë nuk jam pesimist, nuk jam një person negativ. Thjesht po them se diçka është duke ndodhur me njerëzit. Kultura nuk po shkon në drejtimin e duhur. Ne dim si të bëjmë gjërat, por nuk dim ç'të bëjmë ato kur i kemi mbaruar. Nuk jemi të zgjuar në mënyrën se si jetojmë. Dhe s'është nevoja të flas shumë për këtë, ju e dini të gjithë këtë. Dhe kështu gjithmonë ka patur njerëz të vështirë. Gjithmonë ka patur njerëz që kanë dashur më shumë parat se sa Perëndin, njerëz që se kanë dashur familjen, që s'kan dashur t'ia din. Ajo që po them është se tendenca në lidhje me këtë çështje nuk po shkon në drejtimin e dur, nuk po bëhemi më mirë. Po. Duket sikur këto karakteristika që janë të shkruara në këtë pasazh janë më të vërteta nga sa kanë qenë më parë. Më pëlqen mënyra se si e mbyllni këtë seri, vendi më i mirë i mundshëm duke e lidhur profecinë përsëri me ungjillin. Profecia përfundimtare. Triumfi i ungjillit. Çdo më thënë e ka mesazhi i ungjillit për ne sot. Mirë, është absolutisht lajmi i mirë dhe është një kanal i ri në SiriusXM, i quajtur kanali Billy Graham, dhe aty transmetohen të gjitha mesazhet e Dr. Grahamit që nga koha kur ai filloi të predikonte dhe e dini ai predikoi për 70 vite, predikoi për 7 dekada. Ju keni mesazhe që nga koha kur ai filloi të predikonte dhe deri para se të vdiste dhe janë të gjitha në këtë kanal dhe ata i transmetojnë njëri pas tjetrit. Dhe unë kam qenë duke i dëgjuar ato, dhe gjëja interesante është se, pavarësisht se çfarë po ndodhte, ai gjithmonë predikoi ungjillin. Ai predikoi ungjillin përmes 12 presidencave. Ai predikoi ungjillin gjatë vrasjeve. Ai predikoi ungjillin gjatë kohës së dyshimeve. Ai predikoi ungjillin gjatë luftës, gjatë paqes. Ai predikoi ungjillin gjatë gjithë kohës. Dhe ungjilli është gjithmonë ai që ne nuk duhet ta harrojmë kurrë. Sepse ungjilli është ai që me të vërtet ndryshon botën. Kështu triumf me ungjillin. Amen. Amen. Kur ne dalim jashtë këtyre dyerve, apo kur fikim televizorin, ku shkojmë prej këtej, si mund t'i qasemi botës ku po jetojmë tani?
Gjëja e parë që shpresoj që njerëzit të bëjnë është të kuptojnë se kemi shumë për të qenë pozitiv, shumë gjëra për të qenë falënderues. Ne kemi vetë mesazhin. Ne kemi mesazhin e vërtet për domethënien e vërtet të jetës. Ne e dim çfarë të bëjmë. Dhe shumica jone kanë pranuar Krishtin, jemi të krishterë. A nuk është jeta sfiduese? Po, por nuk jemi vetëm. Perëndia nuk na ka harruar dhe ne jemi në rrugën për të qenë me të përgjithmonë. Kështu udhëtimi ndonjëherë mund të jetë sfidues, por është gjithmonë i gëzueshëm. Do t'ju them të vërtetën, unë kam qenë këtu në këtë kishë për 40 vite dhe jam dekurajuar ndonjëherë. Edhe kam qenë triumfues ndonjëherë, por nuk kam qenë kurrë një gjë, nuk kam qenë kurrë i mërzitur. Jam e sigurt. Po. Mirë, doktor Jeremia, unë dua t'ju falenderoj që ke sjell shpresë në këtë kohë. Shpresë në një profeci të kohëve të fundit, që na ke dhënë inkurajim edhe një herë për të patur paqe në problemet që ne shohim dhe do të dëshiroja që ju të luteshit për ne ndërsa përfundojmë intervistën. Do ta bëj këtë. Atë të falenderojmë që ti e ke dëgjuar këtë bisedë, ti ke qenë pjesë e asaj që ne kemi menduar dhe që kemi diskutuar. Ti e di çdo situatë që është diskutuar këtu dhe jo vetëm në jetën e njerëzve këtu në audiencë, por dhe të atyre që janë duke parë, duke dëgjuar dhe duke ndarë këtë. Unë lutem që ti të flasësh gjithë secilit në zemrat e tyre të vërtetën e mrekullueshme të ungjillit dhe shpresën që është e jona në Krishtin. Dhe Zot, mos lejo që ne të dekurajohemi nga gjërat që janë duke ndodhur rreth nesh, na ndihmo të dim se ai tek i cili ne kemi vënë besimin do të na marrë në qiell. Do të jetë në gjendje të na ndihmojë të ecim përgjatë udhëtimit me duart ngritur lart. Unë lutem që ti të na mbushësh me ndjesinë e pranisë tënde dhe na ndihmo Zot të dim se ne kemi një mundësi të mrekullueshme që të bëjmë një ndryshim në botën tonë. Zot, na ndihmoj që të arrijmë ata që ne njohim me këtë mesazh të mrekullueshëm të së vërtetës dhe inkurajimit. Zot, lutem gjithashtu që ti të na ndihmosh të jemi të vendosur se nuk do të jetojmë në gënjeshtër, por do të jetojmë në të vërtetën. Ne do të jemi njerëzit e tu në mes të kësaj kohe, sido që të jetë ajo. Na ndihmo të kemi urtësi. Na ndihmo të jemi të guximshëm. Na ndihmo të jemi njerëz të mirë dhe të perëndishëm, që të mund të përcjellim dëshminë e Jezus Krishtit, jo vetëm me fjalë, por edhe me jetën tonë gjithashtu. Faleminderit për privilegjin e bisedës për këtë çështje të rëndësishme në emër të Jezusit. Amen. Amen. Le ta falenderojmë së bashku pastorin. Faleminderit që më ndoqët sot këtu në Moment Vendimtar. Sa më shumë të studiojmë shkrimin, aq më shumë kuptojmë se Perëndia Yni i Dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me gjithsecilin prej nesh. Nëse dëshironi të filloni këtë marrëdhënie dhe të siguroheni që ta kaloni përjetësinë me Krishtin, ju thjesht duhet të pendoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit të bëhet Zoti dhe Shpëtimtari juaj. Nëse ju e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj të ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë në një shërbes të besueshme apo në një kishë lokale dhe të vazhdoni të rriteni në besimin tuaj. Perëndia ju bekoft dhe unë pres me padurim t'ju shoh në programin e ardhshëm, pikërisht këtu, në Moment Vendimtar.